Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse keni dhimbje të themrave kur jeni në këmbë, ja receta që e që dhimbje si me dorë. Ju nuk keni të vetmi që u dhemi në themrat, shpesh kjo është një nga simptomat që ka në shumën prej nesh. Një shumë lojshmëri faktorës mund të shkaktojnë ato si traumat të qënin mbi pesh, këpucet e pare aqme dhe inflamacionet. Është e rëndësishme që të dini se dhimbjet e themrave nuk duhet të dorohen për një kohë të gjatë, pasi sëmundje që shkaktojnë ato mund të përparojnë dhe të bëhen shumë të rrezikshme. Në mënyrë që të shpëtoni nga këto siklete dhe të revendosni shëndetin e këmbëve tuaja, ju duhet të dini se çfarë shkakton dhimbjen e themrave. Ne zbuluam se cilat çrregullime mund të shkaktojnë dhimbje të themrave dhe si ti trajtoni ato në secilën prej tyre. Një thyerje e kockave së themrave ose të çarave në to mund të shkaktohet edhe nga lëndimet, dhe ndonjëherë ato kalojnë në pavu në re dhe nuk shfaqen për një kohë të gjatë. Trajtimi varet gjithmonë nga dhoi i thyerjes. Për disa thyerje mund të përdorni trajtime jo kirurgjikale. Për shembull, imobilizimi i këmbës në një pjesë këpucë në mënyrë që kocka e thyer të mos lëvizë. Metoda e pushimit, akulli, ngjeshja, RICE, gjithashtu mund të ndihmojnë edhe në këtë punë. Bëni pushim, vendosni një pako akulli në këmbë, vishni çorape të ngushta dhe mbani këmbën mbi nivelin e zemrës. Aktiviteti reaktiv ndikon në nyjet e këmbëve dhe zhvillim se rezultati infeksioneve të kaluara, si probleme të ndryshme të cilat mund të prekin sistemin urinar dhe të traktin gastrointestinal. Simptoma dalluese të artritit reaktiv përveç dhimbjeve të themrës janë edhe përqetësimi natës, ndjesi të pakëndshme në zona të ndryshme dhe inflamacioni nyjeve dhe syve. Nëse inflamacioni i zonës së themrave është rezultati i sëmundjeve si klamidia ose infeksione të tjera, ato mund të shërohen urgjentisht duke vizituar mjekun tuaj. Vizitoni mjekun tuaj sa më shpejt që ti të mundur nëse keni këto probleme. Artroza shkakton deformime dhe shkatrim të nyjeve dhe mund të ndikojë edhe te këmba. Trajtime natyrale gjithashtu mund të jenë më të mira. Qëllimi i trajtimeve të artrozës është lehtësisht i dhimbshëm. Mund të përfshi bursit, që është një sëmundje që karakterizohet nga inflamacioni linjave artikulare. Trajtimi mund të jetë gjithashtu në mënyra të ndryshme. Bursiti mund të përmirësohet. Mjeku mund të përshkruaj edhe antibiotik nëse inflamacioni shkaktohet nga një infeksion, ose një infeksion për të lehtësuar dhimbjen. Në një rast kritik, mjeku mund të përshkruaj një operacion për të hequr bursitin. Masat mund të jenë gjithashtu edhe më të mira për lehtësimin e këtyre shqetësimeve. Për shkak të përdhësrit, uretra depozitohet në nyje dhe kjo mund të shkaktojë edhe dhimbje të rënda në themrat tuaja. Dhe një vizitë tek mjeku në këto raste do të ishte mundësia më e mirë në lehtësimin e tyre. Për të ulur dhimbjen dhe entjen, aplikoni akull në zonën e prekur dhe ngrini këmbët tuaja mbi nivelin e zemrës. Gjithashtu merrni ilaçe antiinflamatore. Trajtimi për përdhesin ka qëllim zvogëlimin e nivelit të acidit urik në trupin tuaj. Fashat plastike janë një mënyrë për të lehtësuar inflamacionet dhe shpodësuaj të këmbës. Me këtë mënyrë, simptomat mund të lehtësohen ndjeshëm dhe themra mund të qetësohen duke lehtësuar edhe dhimbje. Nuk ka trajtime universale për këtë sëmundje, por ka mënyra për të lehtësuar gjendjen dhe për të parandaluar zhvillimin e mëtejshëm të tyre. Formimi i kalciumit është lokalizuar në kockat e themrave dhe mund të shfaqet për shkak të lëndimeve dhe sëmundjeve të nyjeve dhe të kockave. Dhimbja shtohet sidomos kur ecni duke shkelur në këmbë. Trajtimet mund të jenë të ndryshme. Nëse keni dhimbje kur vendosni themrat në tokë pas një stërvitje, mund të keni plagosur tendinën tuaj të akilit. Plagët e tendinës së akilit duhet të shërohen vetë, por jo mund të përshpejtoni procesin. Çarja e themrave të formuar në një shtresë të trash të lëkurës së themrës mund të shkaktojë dhimbje të forta kur ecni, madje mund të rrjedhin gjak. Por e keni provuar ndonjëherë edhe dhimbjen në themrave? Nëse përjetoni dhimbje të tilla të pakontrolluara, gjë më mirë që duhet të bëni është të paraqiteni tek mjeku, pasi problemet tuaja mund të jenë të ndikuar edhe nga faktorë të ndryshë. Rreth 40% e njerëzve ankohen çdo vit nga ky problem sipas sondazit nga Shoqata e Mjekësisë në Amerikë. Këpucët e gabuara, tendosja e përsëritur dhe procese natyrore të plakjes mund të kontribuojnë në dhimbjet e themrave, citojnë ekspertët. Por çfarë mund të bëni për të lehtësuar këto dhimbje? Ja disa këshilla të ekspertëve që do ju vinë ndihmë sipas elt.com.
Bëni masazhime të shputave. Shkaku më i zakonshëm i dhimbjeve në pjesën e poshtme të këmbës suaj është shputa e këmbës. Ky problem godet 2 milion njerëz çdo vit. Pjesa e shputës është një grup indesh që lidhen gishtërinë me themrat, dhe gjithashtu kjo çon edhe në dhimbje të ndryshme të shputës që përsëriten nga veprime të ndryshme. Gjatë rrjedhës së jetës, këmbët tona ecin më shumë se 100 milje. Eliminoni takat e larta dhe zgjidhni një palë këpucë mbështetëse. Provoni të ecni në sipërfaqe të buta të tilla si bari ose në një ullë me vend me trotuar dhe shmangni aktivitetet si kërcimi, në mënyrë që të keni lehtësimet më të mira kundër dhimbjeve të themrave. Ndërsa mund të ketë shumë arsye për dhimbjet e themrave, kirurgjit mund të karakterizohen me dhimbje të forta që mund të shkaktohen sipas procese kyçe të facilitis plantar, tendinës alkilit, bursitit dhe dhimbjeve nervore. Diagnostifikimi i çështjeve serioze varet nga vendodhja e saktë e dhimbjeve si dhe ndikimi i dhimbjeve në lëvizjet mekanike të këmbës. Shkaku më i zakonshëm i dhimbjes së themrave është facilitis plantar, i cili është një inflamacion i brezit të indit që shtrihet nga themra deri tek gishtërinjt. Kur pacienti vuan nga kjo sëmundje, facia acerohet dhe më pas bëhet i përflakur, duke rezultuar në dhimbje të themrave ose dhimbje në harkun e këmbës. Dhimbja e facis plantar është një shenjë tregimi se ka çështje mekanike që ndodhin në mënyrën e funksionit të këmbës. Ndërsa shumica e personave reagojnë mirë ndaj trajtimeve konservatore, disa kërkojnë operacione për të korrigjuar problemet. Një tjetër arsye mund tjetë edhe tendina akilit, ose inflamacioni tendinës akilit, e cila nëse nuk trajtohet për një kohë të gjatë, mund të krijojë shqetësime të vërteta në shëndetin tuaj. Nëse keni dhimbje të tilla të vazhdueshme në këmbë, është më mirë që të konsultoheni me një mjek përkatës në mënyrë që të merrni edhe ndihmën e specializuar dhe të parandaloni shqetësimet e tyre. Është e vetmja mënyrë që do ju ndihmojë të shpëtoni nga këto probleme. Bursa, e cila mbron themrën nga fërkimit, mund të bëhet e përflakur nga lëvizjet e përsëritura dhe acarimi nga këpucët. Më në fund, një shkak disi më i pazakonshëm i dhimbjeve të themrës është dhimbja e tyre nervore. Kur nervat janë në të përfshirë, ndjehen më shumë si një djegje ose dhimbje elektrike, duke goditur ose rrezatuar poshtë të këmbës suaj. Zakonisht mund të jetë drejt gishtërinjve. Nëse vëreni këto ndryshime të erëpasershme në këmbët tuaja, gjëja më mirë që mund të bëni është një konsult me mjekun. Një person shpesh mund të ketë edhe djegje të themrës së tyre. Ekzistojnë disa ilaçe natyrale që mund të ndihmojnë në dhimbjet nervore. Për këto raste, personat kanë tendencën të kenë nevojë kirurgji edhe probleme të tilla duhet të mbahen gjithmonë në mbikëqyrjen e mjekut, pasi nëse lihen pa trajtuar për një kohë të gjatë, shqetësimet do të jenë më të mëdha dhe dhimbjet tuaja do të jenë më të forta. Themrat e plasaritura janë një problem tjetër i zakonshëm që mund të shkaktojnë edhe luhatje të dhimbjeve tuaja. Mbirja e pjesëve të trupit shpesh lidhet me simptomat të problemeve të ndryshme shëndetësore. Ekspertët dhe shëndetësisë thonë se njohja e simptomave dhe sëmundjeve që shkakton ato është shumë e rëndësishme për të marrë më pas kujdesin e duhur në kurimin e tyre. Është e rëndësishme që ju të këshilloheni me mjekut më njëherë pasi të vini re se keni këto simptoma. Shpeshherë mbirja e këmbëve mund të jetë paralajmëruese e sëmundjeve të rënda. Ajo mund tjetë edhe problemi sklerozës së shumë fisht. Sigurisht, ndër sëmundje që shkakton mbirje të shumta të pjesëve të trupit, përfshin edhe këmbët, është edhe skleroza e shumë fisht. Megjithse nuk është një sëmundje vetëm me simptomave mbirja dhe pickimi këmbëve, vjen kryesisht nga lloje të ndryshme të sklerozës. Mbirja nga kjo sëmundje do të përhapet në këmbët tuaja dhe do të zgjas për disa ditë me radhë, madje edhe javë. Njerëzit që vuajnë nga skleroza e shumëfisht mund të përjetojnë mbirje të njëra këmbës së dobësimit tyre. Nëse vëreni ndryshime të forta në dukjen e këmbëve tuaja dhe dhimbjet janë të padurueshme, e vetmja zgjidhje në këtë rast është konsulta me mjekun. Mos i neglizhoni problemet që shfaqen në trupin tuaj, pasi neglizhenca mund të rritë shanset e tyre që të përhapen dhe të krijojnë shqetësime më të forta. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë tuaj.